Tie dimse banakie, që jedin, dimse... Që të duhet? Dimse guzhinjere. A kina i sen kundra pe? Hethë me mani, ik. A ki kundra? Ka pe qaja bukën, sa s'ka ku ndoni shumë plakë këtyres. Una. Po qaja bukën! Ik. Ja ke lanë aty gati. Po i flesh, o Allah së përnë la të ku. Da të regosh të mu këtë ullën. Edhe për dini. Po s'kine më i da të regosh. Edhe për dini. Shede me gojë. Shede me gojë. Shede me gojë. Ojlë, më shede gojë së ta një shumë të cilë. A gjurë i bim në gjithë ratë. Shura një keqë. Mira. Uj, që të temë dy. Me më le delë, se që shka i në delë. Po ta mame. Uj, fa që kuqe. Po zëftote e ku të ullë mune. Pak se borim kam për shëpe. Për qa jemi këtu dhe për krajve të mbuk? Uj, ko kuqe. Ta bëj me shuplak, ta rej me shuplak, ta bëj me shuplak, ta rej me shuplak. Së kur jemi në këtu u bërë. Qo kemi së volej vjallë, mërësi kamë. Asi gjatë zikë, të rejtë, bandë, gjundë, kafshonë, edhe... Kjo pare, kjo pa, kjo. Pa jo jo. Bra. A ha mëgjesë për nana pak këpon që këna me ba për mëgjesë? Më përmën t'i zdupi ka ka, ka vazhdojnë, për zëtëm. Asë nuk dhërë. Të bati janë shpjesë e lojës, të dojë, s'ka shumë përmën nuk dhërë. Jo, me thuj na e shpife oreksit. Na shpifit, me të vërtit. Na e shpife oreksit. Na ka shpif. Imaqino dhe oreksit një ka mesh. Jo, mëllaj, sulem e me të ndavolim. Asume, sulem. Prej sot të haj vete, nuk du me avrë me këtë person. Personit që ofendon, shkem që ka jule mune. Qike, qike, sa përshu. Le të kalëzën e dukatën familjore. Që i ngo bargu me bukre. E ke fajn ti që i ngo bargu e zorën këtyre. Që e kam jetë lumë për jashtë, a vje këtu na pensi si si. Qa me po? Hajë se publiku shef. Njerëzit këtë jonë. Ikore, lari pa bukore, lari re pa bukë më zvigjë në farëre. Se m'ka bo, m'ka bo. Lari pa bukore, pa bukë lari re. Lari re pa bukë, bëj për 13 veta dhe më sërë e më mërë se vitja da përstikë. Ajo, ajo që thot di me bo, letë bon për 2 veta. Mishë për ta thëmë një senë. Në mgu mu, dostin, jo, për në të frejza dostin. Vazhdojnë që e ki vazhdu dhe i tashtë. Jo, më mirë është dini, se më vjen i natë. Lëmë rëmbo, flasë në kishe. Vazhdet, ti tashtë e dina petë. Jo, më ti lejë jërë pa bukë, ti lejë jërë pa bukë. Jo, pa bukë se lënë kërkone, se ka bukë sa të... Jo, më të bëjmë vetë, të bëjmë vetë, se i ka edhe dytë natës ka për bukë, për neve. Se kur doli që qanta ati e Fatmiri qeshte, Fatmiri qeshte, Fatmiri, se ta shojmë në Fatmiri se qa bëmë për fëmijët e vetë, edhe kjo është mashtruar për gotën e vetë, se ka një gotë për të rritur, kë e ka të vogël do të arrisi. Se këshu qeshit ta me dhimbjen e tjetrit, se kur i bjet e shtegu tyre, hajde, hajde, Fatmiro, sa i... Edhe ajo tjetëve që thoshte, është mashtrus, është mashtrus! Për shumë është mashtrus, e ka sakrifikur për vetëve, për fëmine vetë, edhe është mundur për fëmine vetë. Po ikni tani, mos u beni të mirë kur s'jeni, mos u beni të mirë kur s'jeni, kaqë, këta jeni juve, që talini me fatkesin e tjetëri, që qeshni aty, unë qaja se se kam vrem bukë, më ka edhe dytë natës, më ka ma ka për bukën, edhe s'ja hethë poshtë. Jo, kjo është kamarjerë. A Milena, ke kishë mota pas të rëndëm një gjohë me të bërë? Po jetë anjitë, sa më buke jërë, pas të rëndëm një gjohë. Normalis e si kishë me këte, normalis të gërtitet buka me këte. Të gërtitet buka me këte lërobi. Jo, nuk më ha... Jo, jo, se kam këtë debat, jo kici, përkën që pive kafën edhe më kranë. Të gërtitet buka. Apo lek zonin... Që të qesh me i fatkesin e tjetrit. Hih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 
debat ja thosh në fytyrë, se për debat janë para, për gabimet e veta nuk i shohin ta. Çështë do shumë mësohet atë? Për sa? Çështë do shumë mësohet atë? Loja, loja, jo më shfrytzu edhe provën për lojë. Valloja ke shfrytzu. Kur më? E ke shfrytzu më kishën. Kur? Provën, kur shku më rinesën nga kalzu hotelin, i ke thonë i ke... Nuk e kam, shëtë pak, e kena shpjegu ishin një mësibin një hotelin. Bënë shpëri, po bënë shpëri. Kena shpjegu ishin herë dhe ota shëja po, jo, shaj bje këtë një hotelin. Po bënë hotelin, i thonë një hotelin. Po mësibin një hotelin për herë, por se kena shpjegu atë pjesë. Më nxesi, më nxesi, loja loj, drajk a drajk. A shpjegu, prova provë. A shpjegu. O, për ty e kom së dokesh. Po mos të merë me mu, s'ke nevoj ma qaj hallin, hish mu, qaj hallin vetës. Mu mos ma qaj hallin. O, për ty e kom. Mu mos ma qaj hallin, fare. O, kontraditor, për ty e kom. Ja, s'ke nevoj ma qaj hallin mu. Kontraditor, vetës. Mos jepa ti muhabet. Fullerantit, mos jepa muhabet, do duket si i mirë. A i duket...
ça një lloj robi katilesh, qesh me fatkesin e tjetrit. E sa me ka qesh. Ky njeve ajo tjetra dy që thoshte, o klevis, qa mashtrus jesh ky, qa mashtrus jesh ky. Kur vetë qurra vitet këtu, kur vetë thot, unë dalë TikTok se kam fëmijet për të rritur. Edhe ky s'ka fëmijë ky? Ek, maj dreq. Katile femër. Katile femër. Se përmen fëmitme. Ti përmen, se dhe ti e talur me te. Ke thënë se pashtrut, kur se përmen fëmitme. Kur ka përtetuar, ka pranu gabimi, mos përmen fëmitme. Ja hum femër. Ani knaqë, ne. Mos përmen kalamajt. Kësho një dytë se zbohet nomi. Mos përmen kalamajt. Nuk shoh fantazma. Nuk shoh fantazma? Shoh një tokë. Shoh një tokë të vogël. Kur tregosh ti historinë tënde, unë do të qeshet të them mirë të të bëhet. Shoh një tokë. Shoh një tokë të lot, se ka çet lot, lot aktrimit. Kështu. Ma është aktor atë që ka kot. Mos çaj jo, o buçka. Po mu so. Mos çaj buçka, mos ushtir mos, nuk beson njeri. Nuk sellet bota rrethe. Nuk mirë. Mos çaj buçka, bota rrethe, nuk sellet. As ton se ti s'mamon. Buçka mos çaj kot. Mos çaj kot. Rritini. Mos e vrama ndjen. Ej, në ju kërnorë. O, në gotëm dhe shka. Në ju kërnorë në që në kitë shpit që mërzit është vesh për jashtë. Për këta mrama së mërzit është shqit. Vesh për që të punë në ju kërnorë. Edhe që i gjenë gopër. Për që të punë në ju kërnorë që ti mërzit është vesh për njërës jashtë. Për ta shpit mërzit është. Punojnë për 200.000 lekë qelta, punjnë për bukë. Që që i soli babat hanë bukë tu. Fullerantat sliqorë.